Kjo është Pjepër. Është ajo e zeza me kështu si me reliev. Fiku. Jo, nuk është e zezë, është si në formë fiku, po, si me jeshile. Kjo mund të jetë atemaja. Si tha? Kjo mund të jetë atemaja. Atemaja tha. Jo, shka. Jo. Po, ma nxjerr Ajo pak është atë snake marrë. fruit, ore. Jo, jo, s'është. Ej, po mos i tregoni emra, ato budallë. Mbaroj ajo. Po Sara, nuk je as lider, as gjë. Qepa aty të dëgjojmë. Po s'fol është e pamundur. Po janë katër veta me sy hap, o njeri. Është formë Si ka marrë ula më poshtë. Jam, jam mësove do herës tjetër e gjen ajo. Rambutan. Është e vogël? Jepi atë. Ajo si në formë fiku. Rambutani. Rambutane. Jo, jo. Ana quhet, jo. Jo. Po, fal, fal, fal. Si formë fiku është steak fruit. Stake. Fal, pse Kostana furnizon me emra se se kuptova këtë? Më falni, nuk flas më. E po shyqyr. Nga që kam këtë kashtën këtu të këmbët më të shpon edhe detyrohem të Po, bjeri çik kasht, fillojmë dhe ne themi emra. Nani që kashtë. Kush ma kanë gjithë këtu, nuk e kuptoj. Pra ne ta marrim sa më shpejt edhe. Është ajo formë zemre. Ja ka ra diellin kokë. Kush është? Ej, Mos mos guxoni. pas e erdhi ke E kemi thënë, no? Atemaja. Po e, o Kostana. Jo, mos ta Atemaja, zhë. Jo, jo, të s'quhet Ne kena thënë 100 herë. Sa fusi kot tani. Formë zemre, po. E gjeta. Sova më vlla, unë i di emra. Mirë, mirë, okay, okay. Dy pikë. Dy pikë. Dy pikë. Hajde. lidhje tani. Fillon tash duhet me Ma nda. vetëm tregoj një formën Kostanës si të thotë emrin, ëh? Hajde, mos harroni. Tani seti parë mbaroi, raundi parë. Tani është me Me shijim. Po pra, po na duhen thikat apo jo? Sekond, me çfarë do i ndajmë tash? Po pra, 2-0 jemi, a? Më marrë thika më. A mund ta hap me gjithë lëkurë se ka vitamina? Po, Duhet marrim në gallesh. Ja, se po merr Indrin si. Tani jemi 2-0 te ky raundi i parë. Po, veç më Po Sara, ajo dardha pirop si e ka emrin? Kush? Kush? Është si dardh, po që është kështu bosh mrena si e. Kush, kush, Mund të jetë rambutan. ku, ku. Dardh boshe. Temë të ja? Jo, më tani jo po prabolli që është Po iko zor, o Sorgin. Fiton me këtë. Po jo, unë çka Kush po ky që fut Duhet durën? një dardh. Pa dardh. Pas ke prit për çun. Po, po, E si pas të prit tash? Se unë u shmena. Po kalu. Ne, i dardh. Mirë që se kemi në dhomë, mirë. Po i blej frutat e Vasil Shantos. Mirë që nuk e kemi në dhomë, thamë. Po tha se dhe mikës ta kanë qenë për dhomë. Ai që ka. Tani mund të ngeli diçka në për dhomë, këtë që po qëroj. Njëri do e jap. Shijone. Shumë me kokra të Mos ma jep mu. Jo, jeni. Kam nevojë për ujë. Moza. Ai bën çik muzikë. Ro mirë sa i gjatë je, Çik muzikë ekzotike. U pshte, mos na e jepni shumë vështirë sa dhe ata s'ja dhanë vështira. Po çfarë çik entuziazëm më vlla që ta vijë ajo energjia mirë që ta gjejmë që ta fitojmë. Po atë A e keni fillu Mos ta bëjmë sfidën? si dram, Po se presim humbim. thikën, po gjë si është Ta bëjmë me gati. gëzim që të fitojmë. Moza? Po? Po ta jap. Gëzim, gëzim, gëzim. Po, gëzim. Po prit, mos ja jep me bisht. Jo, vetëm kafshoj. Jo, i herë do e kafshoj se s'dahet gjithë. Ja erdhi thika. Mund ta kafshosh. Ndërkohë po vazhdojmë. Moza kujtohu, a? Ku e ke? Rambutan? Inshallah s'kan Jo. prej qepë Jo, në më thikën vjen se s'shijon më gjë. Mos e kam se Nuk po e them se do e provojmë dhe të Ka si tjerët. dardh me lesh. Po do provojmë gjithë mirë. Do e provojmë. Jo, gjithë nisa. Gjithë gjithë, po më neve. Ua, po si Ata e vendosin. Dragon fruit ishte ky më? Jo. Jo, prap. Okej. Jepja me O, sa Romirit. na. Po, nga më mua. Se kisha hëngër ala, se më A, zu gojën Romirit me leshi. lukë. Po pse ma dhatë me O lesh? zot, po pse na i shpifni këto sfida? Si si rruni këto frutat para se të. Ma dha me lesh. Jo, Se jo. kanë rruni. Do mirë të hapësh gojën vetë? Na bres. Okej. Kush e di gjithëve këtë me lesh na japin. Futini një shkumë këty në frutave që kanë. Atëherë kjo është Gjithë me lukë, mos kjo e është bëjmë me lukën. kjo është snake fruit. Jo. Jo. Më vjen keq. Zero. Tashi, Zero. shkojte me thikë. Tash na duhet thika për Për klevisën. për klevisën. Ka një thikë këtu më erdhi. Jo, po. Po me Ja, vetë ta ndrojmë Mos çik. ta prishim. Po ta ndroni çikën Na jap pa, Sara, gjithë me na të jap njëjtën Sara. shije, si shta ashtu. Më falni. I keni në kavanos frutat këtu? Po ajo thika s'punon me rrugën tjetër. Po jo, më kjo Ma jap pak atë thikën të lutem? Ananas. Erdha. Kështu që mos na presin me gisht. Ishte ishte atë mirë. Se e gjëja. Një sekond. Pas kanë marrë hanxhar. Po kujtojmë ne frutat tona në Afrika, sa afrikanët Po jam kurios, tu përpara, janë vetëm frutat e listës apo ka janë gjitha llojet e frutave? Vetëm klistës. Ua, kjo ishte si kastravec. Janë të listës. Një kishte tuj se tonë ti kena fut në për xhepe. Ola, ola, ola. Kujdes nga prejtë. Sa janë më? Kujdes. Hene, që tu bon, se tu na prej gishtat. Kujdes. Po. Futini duart në xhepa. Bam, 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 po kur. Po xhepat ku t'i fusim? Okej. Është shumë e mirë. Kjo është guacamole. Ha, mor, Sergej. Kujdes, guacamole. Kujdes. Edamame. Edamame. Dababe. Romire. Jo, Klevisa, Klevisa, Klevisa. Deri tani janë zero. Ata? Mos e fillon nga leshi, ja prit sa diqet. O Blerina janë zero. Ama është e njëjta apo e ndrova? Okej, faleminderit. Ç'a ndrova ti se provove të parën? Po pra, çon si ka? Po ç'lidhje ka? E vendosin ata. Rrush francez tutja. Ananas? Jo. Ananasi shpirt. Vazhdojmë. Është kemi edhe një tjetër? Sara. Prap. Sara, këtë. Sara, më luk. Hajde gjej Sara, Jo pak me më lugë, dalim jo. 2 me 1. Ja presim. E presim. E, du një letër ta hedh, se nuk më pëlqen. Po i dhe ndim brapa. Jo, jo. Ulu kështu dhe Ë, pështyem o, Zot, më jep një letër. Ulu kështu në tokë dhe pështyem. Mos më jep një diçka. Myte. Mos ha që bëm Kemi vitu 1 milion euro. Prit, ta mbaj të dorë? Edhe na plasja aty. S'ka gjë, është gjëja që duhet bërë. E, ti tha të kokën. Po, është ka rëndësi. Rob toksik. Guava. Jo, okej. Këtu pason më. Eine Schuldigung. Kush e kaloi? Kaloi Sara? Po është edhe është edhe Sorgini. Ti hapet dorën? Po Jo, ashtu dolëm me me thikë, zero, ashtu, jo, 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 Po dolë me zero marroj loja. Hajde. Kemi më të trim. Jo, më e provojmë ne për qef. Për qef, për qef do ta bëjmë po e kena bërë. Sa janë tani? E kemi fitu se dhe po ta Okej. gjejmë. Në fund ju thojmë. Rrini qetë se keni edhe Nuk dy mundemi. lojra tuaj. Po ne kemi fitu prapë, po dolëm zero Ne atë. ne ju dum dhe juve mos jeni shokët tonë. Ima na jena tonë shok më besoj. Kjo është shumë prason. Pra ne unë s'kam fare pikë dyshim. Tre herë e keni thënë, por nuk është ajo. Ha, Zero pikë. Zero pikë. zero gjithë grupi. 2 me 0 fitu. Tash Hajmë ne gjë më për. apo doni më? Filloj. Fillojmë ne. I hani atë Okej, gjë ngrënë, qetësi ju mos i lutem. hapni gjithë frutat. Jo, qetësi. Qa ishte kjo? Pastaj. Si jam mësuar, e më mirë jam. Jo. Hajde këtu. Po ne mund t'i hapim sy se ne kena marru. Jo, jo, s'keni marrë. Snake fruit. E gjeti. Bravo Liro! 3-0. 3-0. E ke zakon ti për tonë, për mos për tonë. Si çhalle ti? Unë haj ato që gatu ti. Si jo humbjen. Ke unë fruta sa ke dash me qorre, ke unë fruta Po sa kam ke dash. ongër qorr. Se dhe ti qorri e më di se unë. Kush Dy është? qorra ba. Toni. Dy qorra bëni palësi besoj. Po, musëm ke, s'mi ke tregu emrat dhe ku më ke dhënë fruta. Gjithmonë ti Është kam ajo si thonë. domate. Një Prit. O, ti deri sa cita. Jo, nuk e thash. Jo, jo, nuk është Lula. Nuk ka lulë. zero. Okej, vazhdojmë Okej. me Bojarin. I hapët sy ti? Jo, s'ke na hap jo hiç. Ç'a ta? O, e kam seriozisht boll tani, se ma shpife. S'leja më mshtri. Po boll Po ti ke hap sy? Si 5 vjeç. Po si i komando durët kaq mirë me sy? Ma futi në gojë. Kush? Po jo, jo, që s'është mu, ku e di ti ku jam Po unë? se je këtu, ja, të ka prap. Po, Vazhdon me Romirin, kapi çik Romir. Ky ky është Romir. Kapi kravet Romir. Oh. Është pak. Nuk e di. Okej. E qa ishte? A, jo, nuk e theme. Mirë bëni. Okej. Toni. Tani vi sa pe gojën? Okej. Mangostin. Bravo! Ua! Viso jena ta Ai pam, lin tash. Ne Alba Exotic duhet na e mori si asagjator. Gojën? Duket sikur punon bohaka visi fruta ekzotike. Grandila. Rubi jena të papam. A t'japim sy tani? Munden e. Yes! Bravo, mos japni direkt. U, çfarë si ha? Kujdes se do ju dhëmbin. Kjo e ka emrin një sekond. Forca! Kështu që më tha se jemi atje ne. S'do bëjmë kështu ma. S'do bëjmë Unë do marr këto. fitore, shif. Bravo. Fitore, fitore. Bravo. Asnjëri nuk zon këtu ma vlla. Gëzojnë të gjithë gëzojnë. Po pse hajde me zhakun. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. 5 me 2, 5 me 0 apo 5 me Bravo, 5 me 1. grupi. Bravo. A ti provojmë çik tani. Duhet të bëjmë sportat me këto që po merrni në për duar. Ç'a ishte kjo? Çfarë do hajmë tash? Snake fruit. Ah, snake fruit. Tani do bëjmë shportat. Okej. Çfarë do bëjmë tash? Shportën. Mund të largojni pak ju lutem. Po mirë puna është mos na e shohin këta shportën ne. Pse thot? Është sportat e bjerë shok. Jo, jo. Jo, jo. Kjo është sport. Kjo është sport. Ajo. Gjithë sport janë. Kë sport doni? Mund t'i vëmë dhe gjëra Unë kujtova se ishim atje në vërtet. Edhe unë shumë.